Shërbimet e stacionit të policisë kufitare Kapshtic në bashkëpunim me Frontexin në vijim të punës për parandalimin dhe goditjen e paligjshmërisë në kuadër të kontrolleve të shtuara bazuar dhe në analizën e riskut në dalit të Republikës së Shqipërisë kanë kaluar në vijin e dytë për kontroll të imtësishëm një automjet kamion me drejtues shtetasin OP dhe pasagjer shtetasin KH 34 vjeç banues në Kamës Tiranë. Gjatë kontrollit fizik, 34-vjeçarit ju gjetën 21.250 euro dhe 21.500 lekë të rinj, të cilat ai nuk i kishte deklaruar në kufi, siç e përcakton ligji. Shuma e parave u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Veprimet e mëtejshme procedurale u kryen nga strukturat hetimore të DVP Korç. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së Parë Korç për hetime të mëtejshme.